Vritet lideri politik i Hamas, vritet po ashtu shefi ushtarak, vritet edhe një tjetër lider ushtarak i Hezbollahut. Çfarë ka ndodhur në mendimin tënd se që Izraeli e ka bërë të qartë që nuk do të ndalet deri në shkatrimin e Hamasit, këtë e dim prej muajsh tashmë. Absolutisht, po me vrasjen e Ismail Haniyes në Teheran gjatë mëngjesit të dieshëm, gjatë orëve të para të mëngjesit, u vra dhe paqja. U vra dhe mundësia, ajo shpresë e vogël që kishte mbetur për paqen në rrimin e Gazës, por në gjithë konfliktin izraelito-palestinez. Pra nuk është një vrasje aq e thjeshtë saç pretendohet se shikon neve shpëtuar nga Hamasi. Faktikisht Hamasi është me aq informacione sa kemi, është i përgatitur për të zgjellur këto 2 ose 3 ditë liderin e ardhshëm, që me shumë mundësi do të jetë Khalid Meshal, ndërsa përsa i përket lideri tjetër militar të brigadës Kasam, Mohamed Deif, lajmi është përgjinshtruar. Vërtet Mohamed Deifi, si pas gjithë informacionit që janë shpërndarë tashmë në media, Mohamed Deifi nuk ka pësuar asë një goditje dhe është komplet mirë nga ana shëndetësore dhe është, si thua, një fake news. Përsa i përket pjesës veriorit Izraelit në luftën që përgatitet midis Hezbollahut, vërtet Izraeli ka vrarë një nga liderët militarë që i konsideroi numri 2 pas Hasan Nasrullahut, që është lideri kryesor i kësaj partie apo organizate e cila militon kryesisht në verin e Libanit, dhe ka patur një humbje të madhe Hezbollahut. Por nuk mund zilet problemi, dhe më thënë, i Hamasit duke i vrarë liderët e saj, pasi si që thashtë dhe më te... I pret një krah në gjumë metaforike. Një krah mund t'i presë, shpër që është që tashmë, besoj se mund t'jetë emisioni 7, apo se i 8, apo i 10. Që ne flasim bashkë, po. Kemi folur bashkë, po. U bën 10 muaj luft. 11, po thuaj se, 11 muaj, se me 7 gusht bën 11 muaj. Ideologjia nuk mund të vritet, Denisa. Është e pamundur, ti mund të vrasësh një person që cili mund të konsiderohet sekretari i kësaj lëvizje, por tashmë ideologji me gjithë kapitalin moral që ka fituar në rrimin e Gazës, pas atyre masakrave të një pas njëshme, pas 50.000 palestinezëve të vrarë nga Izraeli, civilve të vrarë, kryesisht fëmijë dhe gra dhe të moshuar, atëherë ka fituar një kredibilitet në gjithë rrethet palestineze, qofshin edhe ato që deri dje mund të kishin qenë opozitare ndaj Hamasit, siç mund të jetë lëvizja bathiste, pra e majt, Fatah.